Në lagjën 5 maj po bëhen gati godinat e reja që do të strehojnë banorët e prekur nga tërmeti shkatruesi 5 viteve më parë. Kryebashkiaku Erjon Veliaj inspektoi nga afër këto godina. Nuk besoj që ka një kantier të privatit që të jetë punuar me cilësi siç është punuar në kantierin publik të 5 maj. Veliaj tha se në këtë kantier është punuar me ritme edhe më të shpejta se në vendet e bashkimit evropian, pavarësisht bllokimeve nga politika. E marrë me mend se sa e vështirë ka qenë për gjithë familje, i falenderoj për durimin, edhe pse nuk ju ka munguar as bonusi, po prap s'ka si shtëpia jote. Kështu që në këtë sens jam mirënjohës për durimin e tyre, nuk jam aq mirënjohës dhe falenderues për atë pjesë politikës që edhe në këtë proces ka bërë vetëm pengesa. Sot njerëzit ndoshta i kanë harruar, unë nuk i kam harruar, organizimet politike që bëheshin ke 5 maj, bllokimin e rrugës, bllokimin e kamionëve, bllokimin e betonierëve dhe pyetja që kam është bllokim për çfarë? Për pallatet që nuk janë as të qeverisë së bashkisë, por janë të qytetarëve që si ka pyetur njëri për tetrën e partisë. Ndaj dhe shpresoj shumë që marrim një leksion të madh. Shumë shpejt tha kryebashkiaku do të hidhet edhe shorti për ndarjen e apartamenteve për banorët, të cilët do të marrin në dorë çelësat e shtëpive të reja.